Për opozitën, situata në pikat kufitare me Greqinë është një dështim i qeverisë. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Rama se i ka braktisur qytetarët duke zgjedhur të bëjë propagandë me postime në Facebook nga rezidencat luksoze. Në deklaratën e Selis Blu, thuhet se zgjidhja e krizës humanitare në doganat e Kakavijës dhe të Kapshticës kërkon angazhim maksimal në nivelet më të larta të qeverisë dhe komunikim të vazhdueshëm me qytetarët. Partia Demokratike e bën përgjegjëse qeverinë edhe për keq menaxhimin e pandemisë së koronavirusit. Sipas opozitës, Shqipëria është ndërruar në zonë të kuqe me numrin më të lartë të infektuarve dhe pasojë e kësaj situate është edhe kriza në kufit me Greqinë.